Tre muajt e parë të këtij viti kanë rezultuar me rënien e numrit të aksidenteve rrugore. Instituti i Statistikave në publikimin e shkirtë të marsit vlerëson se në muajin e tretë të vitit numëron 101 aksidente rrugore nga 119 të ndodhur në muajin mars 2021, duke ulur me 15% krahasuar me të njëjtin periudhë të një viti më parë. Në tre muajt e parë 2022 numëron 285 aksidente rrugore nga 323 aksidente të ndodhur në të njëjtin periudhë të një vite më parë. Në muajin mars 2022, numri i aksidentuarve të rrethit plagosur është 125 persona nga 105 që ishin në të njëjtin muaj të një viti më parë. Në muajin mars 2022, numri të vdekur nga aksidente rrugore është 14 persona nga 18. Në mars 2021, në, në tre e parë të vitit 2022, numri të vdekurve nga aksidente rrugore është 46 persona nga 58. Të vdekur në tre muajin e parë të vitit 2021, thuhet në publikimin e Instat. Shka kryesor për aksidente në shumicën e rasteve mbetet si e drejtues të mjeteve, ndërkohë që sipas Instat, vjet rënë një ulje numri të aksidenteve që kanë si shkak sjellje në këmbësorve.